Përshëndetje gjithëve, jemi përsëri në klasën e 11, duke u referuar botimeve PEGI, kemi llogaritur në vazhdimësi të vargjeve linar, të japim disa shembuj dhe veprime të gjetjes kufizës së përgjithshme të vargut kuadratik. Pra, tema për sot do të jenë vargjet kuadratike, në të cilën ne do të kemi parasysh të dallojmë kur një varg është kuadratik ndryshe nga i linear, të gjejmë rregullin e llogaritjes së kufizave të këtij vargu kuadratik, si dhe ajo më kryesore të llogarisim kufizën e përgjithshme të këtij vargu, duke patur parasysh konceptin e vargut kuadratik, kufiz, rregullin, ndryshesën e parë dhe ndryshesën e dytë, dhe më pas vendvlerën. Vazhdojmë me shembujt e parë. Është në vargu me formulë të në baraz me 6 plus 4 në minus 3 në 4. Për këtë varg, ne do të gjejmë 5 kufizat e para të tinë. Për vargun e dytë, 1, 3, 8, 17, 31, ne do të japim një shpjegim, a është varg kuadratik apo jo. Për vargun e tretë, me element me kufiza 1, 0, minus 3, minus 8, minus 15, ne do të japim rregullin si do të gjejmë kufizën e përgjithshme të ti. Dhe për vargun e fundit 41, 23, 27, 83 dhe 61, do të ndjekim një logjik për të gjetur vendin e kufizët 1681 në këtë varg. Vazhdojmë me të parën. Në vargun e dhënë, duke qënë se ne na është dhënë formula e përgjithshme të në, për të gjetur 5 kufizat e para të ti, ne mjafton të zvendësojmë në 1, 2, 3, 4 dhe 5. Pse? Kufiza e parë tregon pozicionin e parë në këtë varg. Të kufizës së parë kemi thënë, pra n-ja zvendësohet me 1. Duke bërë zvendësimet për katse, ne do të marrim vlerat konkretisht. 7 kufizë e parë, 2 e dyta, 0 e treta, minus 26 e katërta dhe minus 29 e pesta. Ju lutem, kujdes, respektoni simbolikën. Sipas simbolit të dhëm të vargut të na. Vazhdojmë më pas. Është dhëm vargu 1, 3, 8, 17, 31 dhe ne do shikojmë a është varg kuadratik? Kujdes! Për para se të japim konceptin e vargut kuadratik, ne do të shikojmë sa del diferenca e parë. 3 minus 1, 2. 8 minus 3, 5. 17 minus 8, 14. Më falë, 9. 31 minus 17, 14. Pra, ne nuk kemi një varg linear. Pse? Sepse ndryshesa e radhës parë na doli jo konstante. Prandaj, aludojmë që mund të kemi një varg kuadratik. Si e gjejmë këtë? Mjafton të shikojmë ndryshesën e radhës së dytë. Cila është ndryshesa e radhës së dytë? 5 minus 2, 3. 9 minus 5, 4. 14 minus 9, 5. Pra, kemi një radhë lineare në diferencën e dytë. Shikojmë rastin e tretë. 1, 0, minus 3, minus 8, minus 15 janë kufizat e vargut të dhëmë. Ne na duhet të gjejmë formulën e përgjithshme të këtij vargu. Përsëri do të ecim me të njëjtën logjikë. Do të gjejmë radhën e parë. Diferencën e radhës së parë, që normalisht na del minus 1, minus 3, minus 5, minus 7, pra nuk kemi të bëjmë një varg linar. Shikojmë ndryshesën e radhës së dytë, shohim që kjo ndryshesë del konstante, pra kemi të bëjmë me një varg kuadratik. Si do të ndjekim radhën e veprimeve për gjetjen e kufizës së përgjithshme të këtij vargu, do të shkojmë në shembullin në vazhdim. Vazhdojmë me vargun e fundit, 21, 23, 27, 53, 61, janë kufizat e dhënat një vargu. Ne do të shikojmë, a është i sajti, është vendi kufizës 1681 për këtë varg? Kujdes, për para se ne të shikojmë, bëjmë një parashikim dhe shikojmë që lloj vargu është, si pas radhës së veprimeve që ndoqëm deri tani. Si do shikojmë? Do shikojmë çfarë lloj vargu është linear apo kuadratik sipas veprimeve që ne ndoqëm. Më pas, kujdes, duhet të kemi parasysh që kur themi vendi kufizës, kemi të bëjmë me vlerën e n-s, i cili është një numër natyror që tregon pozicionin e vlerë e numrit 1681 në këtë radhë
në këtë vendosje të këtyre kufizave. Vazhdojmë më pas me shembullin i cili i përmban të gjithë pjesët e paqarta të shembujve të mësipër. Konkretisht, jemi në ushtrimin 8 faqa 181 të botimet Peggy. Në ashtën vargu me kufizat 2, 6, 12, 20, 30. Analizojmë këtë vargë, si të analizojmë në përmjet kërkesave të më poshme. Vazhdojmë. Do të parashikojmë pozicionin e kufizës së parë më të madhe se 1000. Në rastin tonë, unë e kam marrë më të madhe të barabartë me 1000. Më pas do të gjejmë kufizën e përgjithshme të vargut dhe parashikimin që gjetëm në rastin A, pra parashikimin e sajta pozicion e kufizës është 1000-shi, ne do të shikojmë duke zvendësuar në formulën pasi të gjejmë rastin B formulën e përgjithshme të këtij vargu. Fillojmë me të para, me parashikimin ton. Për vargun e dhënë, ne do të shikojmë, më saktë do të parashikojmë kufizën e parë, por me një kusht, duke qenë se kushti ne kërkojmë më të madh se 1000, që unë në rastin analizës time ka marrë më të madhe baraz me 1000, unë pozicionohem, ju lutem, te kufiza e 5 që është 30. Dhe me parashikim, duke qenë se kufiza e 5 është 30, parashikoj që pozicioni i kufizës më të madhe baraz me 1000 do të jetë midis kufizës së 30 dhe të 40. Vazhdojmë te kërkesa B, që është kërkesa më kryesore e këtij ushtrimi. Duhet të gjejmë kufizën e 9. Për të gjetur kufizën e 9, cila ishte logjika që ne përdorëm? Gjejmë ndryshesën e vargut? Si, vargu të parë dhe quajmë ndryshesë radhës së parë. Më pas, gjejmë ndryshesën e vargut që gjejmë në rastin e parë, që i korespondon me ndryshesën e radhës së dytë. Edhe më pas, lidhim këtë ndryshesë me koeficientin, kujdes, koeficientin para nës në katror, se kemi të bëjmë një varg kuadratik, por nuk është njësoj si të vargu linear që po kaq është dhe koeficienti, por në rastin e vargut kuadratik është sa gjysma e kësaj vlere që ne gjejmë. Edhe më pas, e vazhdojmë gjetjen e formulës e varg të kufizës përgjithshme të vargut me pjesën lineare të munguar. Veprojmë një nga një. Pra, në vargun 2, 6, 12, 20, 30, fillojmë me radhë. Gjejmë në fillim diferencën e radhës së parë. 6 minus 2, 4. 12 minus 6, 6. 20 minus 12, 8. 30 minus 20, 10. Shohim që diferenca e radhës së parë nuk është konstante, pra nuk kemi të bëjmë një varg linear. Gjejmë diferencën e radhës së dytë. 6, si e gjejmë diferencën e radhës së dytë? Nga kufizat. Shikoni me vëmendje, kam evidentuar me jeshile. Të radhës së parë që ne gjetëm diferencën, bëjmë diferencën përsëri të tyre. 6 minus 4, 2. 8 minus 6, 2. 10 minus 8, 2. Çfarë vëmre? Vëmre që diferencat e radhës së dytë na dalin konstante plus 2. Kjo do të thotë që ky varg është një varg kuadratik. Kujdes, na duhet të gjejmë koeficientin. Çfarë lidhje ka koeficienti? Koeficienti në rastin e vargut kuadratik, kufiza e përgjithshme, e ka koeficientin sa gjysma e kësaj konstante që gjejmë në radhën e dytë. Pra, koeficienti ynë para nës në katror do të jetë 1 dyta e dyshit. Pra i bie para nës në katror do të kemi thjesht 1. Pra, jemi në fazën e gjetjes së ndryshesës së radhës së dytë. Po ta shikojmë me vëmendje dhe njohje se koeficientit para nës në katror që është 1. Vazhdojmë më pas. Forma që do të ketë formula e kufizës së 9 do të jetë në në katror, pasi është 1 herë në në katror, në në katror, plus minus, dhe na duhet pjesa lineare që mungon në këtë formulë. Vazhdojmë më pas. Si do të veprojmë? Duke ditur që në radhën deri tani ne kemi gjetë një varg në katror, unë mund të shumë kollaj mund të gjejmë kufizat e para të këtij vargu. Si gjejmë kufizat e para? Kemi thënë zvendësojmë në 1 2 3
dhe me radhë dhe marim vlerat 1, 4, 9, 16, 25 të varguna në katror. Dhe paza tjetër është për të gjetur vazhdimin këtë kuadrati që na mungon këtu, ne zbresim nga vargu fillestar 2, 6, 12, 20, 30, vargun 9 në katror, kufizat e ti që ne sapo i gjetëm. Dhe përfundimin do të na dalë 1, 2, 3, 4, 5. Duke krahasuar këto dy vargje, ne gjejmë pjesën lineare të formulës së kufizës së përgjithshme të këtij vargu. Pra, ne në fillim bëjmë një përmbledhje, gjejmë koeficientin të cilin e bëm e treguam rrugën më lart, të cilin e vendosim para nës në katror, që është sa gjysma e diferencës së radhë, më falë, sa një e dyta radhë e diferencës së radhës së dytë. Dhe më pas, do të shënojmë formulën kufiza e nëtë është 9 në katror, plus minus, dhe vazhdojmë më tej, gjejmë pjesë lineare të kësaj kufize, që do të jetë, krahasojmë vargun e dhënë me vargun 9 në katror, bëjmë diferencën, ky është krahasimi që ne bëjmë, dhe nxjerrim që formohet një varg 1, 2, 3, 4, 5, që vargu është ky? A nuk është një vargu linear që përkon me 9? Atëherë, një pjesë të formulës e gjetëm 9 në katror më parë, dhe pjesën lineare 9 e gjetëm në rastin e 2 duke bërë krahasimet, do të thotë që ne gjejmë kufizën e 9 të vargut 9 në katror plus 9. Pra, shpresoj të jemi ndihmuar sa do pak. Tani do të gjejmë me formulë çfarë pozicioni zë kufiza më e madhe se 1000. Duke patur formulën e kufizës së 9, 9 katror plus 9, ne mjafton që këtë ta bëjmë më të madhe baraz me 1000. Duke pozicionuar më të madhe baraz se 1000, në vend të kufizës së 9 vendosim formulën që ne sapo gjetëm, duke llogaritur këtë inekuacion të gradës së dytë. Dhe duke patur parasysh që n-ja është një numër natyror se tregon pozicionin e kufizës, ne analizojmë dhe na del me saktësi që vlera më e vogël e n-s, pra kufiza e parë do të na dalë 32. Kjo ishte gjithçka që unë kisha përgatitur për këtë orë, për sa i përket të zbatimit të vargjeve kuadratike, analizës kur një varg quhet varg kuadratik, analizës të intësishme të këti vargu, si dhe gjetjen e formulës të përgjithshme të këti vargu. Për çdo gjë dhe për vazhdim, ju mund të bëni subscribe në kanalin e YouTube-it, në cilat mund të vinë njoftimet her pas njësh, hershme të videove që unë kam ndërtuar në lidhje me tipet kryesore dhe të ushtrimeve dhe njohuritë kryesore në lëndën e matematikës në gjimnaz. Faleminderit.